Kanë kaluar më shumë se tri javë që kur përfacuasit e Luginës Preshevës kanë prezentuar një draft rezolut të tyre për bashkimin e ksej zonë me Kosovë. Të draft rezolutë, ata e prezentuan gjët një konferencët për bashkët për media me presidentin e Kosovës, ashtim tha që ku edhe kërkuan nga institucionet e Kosovës që sa më parë të thiret një seance e azakonshme dhe të miratohet kjo rezolutë. Sekretari i gjithë shumë i kuvendit, Ismet Krasnici, në një prononcim për indeks online, ka të reguar se kjo rezolut tashmë gjendet në kuvendin e Republikës e Kosovës kanë kaluar më shumë se tre javë që kur përfaqësuesit e luginës së Preshevës kanë prezantuar një draft të rezolutë të tyre për bashkimin e kësaj zone me Kosovë. Këtë draft të rezolutë ata e prezantuan gjatë një, një konferencë të përbashkët për media me presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi, ku e kërkuan nga institucionet e Kosovës që sa më parë të thirrën një seancë e zakonshme dhe të miratohet kjo rezolutë. Mirpo një seancë e tillë ende nuk është thirrë. Sekretari për gjithë shumë i kuvendit Kosovës, Ismet Krasnici, në një prononcim për indeksi online, ka të reguar se kjo rezolut tashmë gjendën në kuvendin e Kosovës. Edhe pse nga përfacuasit e luginës ishte kërkuar që kjo kërkes të tyre trajtojtë sa më parë, ajo ende nuk është në agendën e kuvendit dhe nuk ditë se kur do të futet, se kur do të jetë në agendë do të informoheni për mes webfaqe se kuvendit, ka thënë Krasnici, për indeksi online. Ndryshe, Indeksi Online ka kontaktuar edhe me disa nga përfaqësuesit e luginës për këtë çështje, mirëpo të njëjtën nuk kanë kthyer përgjigje. Ndërkohë, presidenti Kosovës tha që i Kosovës Hashim Thaçi po vazhdon të u bëjë thirrje partive politike dhe e ide për e idesë së tij për korrigjimin e kufive me Serbinë, e cila do t'ju mundsojë edhe bashkimin e Preshevës me dvegjes e Bujanocit me Kosovë. Për këtë ide nuk po e përkrahin opozita as Alianca për ardhmërinë e Kosovës, as NIS.